ishim pak të në më shumë se 2 vjetë që ishim në i fushat dhe të angazhuar kunder daljes vendimeve. Pavarësisht përpjekjeve të organizatës shoqërisë civile për ta kundërshtuar atë, përmjet një fushate advokuese lobuse, nëpërmjet kontakte dhe drejtpërdrejta me ministrinë. Miratimi i vendimeve në janar të vitit 2022 na pezmatoi sepse të shikosh gjërat e shkruajtura në letër dhe të parashikosh impaktet që do të kenë për zonat mbrojtura. Është padyshim pezmatuese. Me gjithë daljen e tyre, ne menduam që tashmë lufta duhet të kalojë në një fazë tjetër, nga faza e lobimit dhe advokacisë pranë institucioneve, tashmë duhet të kalojë në dyert e gjykatës dhe duhet të jetë një luftë edhe më e fortë, e cila do të zgjasë. Janar 2022, ajo që posunoi nga ekzekutivi prej vitit 2019 ndodhi. Qeveria shqiptare miratoi vendimet që modifikonin kufijtë e zonave të mbrojtura, duke mos marrë për bazë asnjë argument të stafit akademik të organizatave të shoqërisë civile për dëmet që i kanosen parqeve kombëtare, zonave ligatinore bregdetare, rezervateve natyrore të menaxhuara apo çdo zone që gëzon status mbrojtje. Të njëjtin fat patën edhe kritikat për një proces të parregull dhe antiligjor. Ne i kishim kundërshtuar në vijim këtë vendime sepse ato do të rrezikonin integritetin ekologjik të gjithë zonave të mbrojtura, e sidomos atyre zonave të mbrojtura ligatinore bregdetare që preken më shumë nga reduktimi apo ndryshimi i statusit. Kjo çështje mori një valencë shumë të madhe në momentin që zhvillimi i saj nga ana ligjore kulmoi me vendimin fundimtar për të miratuar tre VKM-t e famshme 59, 60 dhe 694. Procesin e për cilën kaloi kjo, le të themi, kjo nisëm ligjore vërtet synonte apo kishte si objektiv shtimin e hapësirave të mbrojtura natyrore në Republikën e Shqipërisë, por nga krau tjetër kuptuam përgjatë rrugës që ajo çfarë po ndodhte ishte në të vërtetë një shtim i shoqëruar me një fragmentarizim i këtyre zonave të mbrojtura për efekt dhënës mundësisë së zhvillimit ekonomik, turistik, social dhe kulturor në këto zona. Procesi nisi me mendimin që ne do të bënim një gjë të mirë në fund të këtij procesi, sepse zonat e mbrojtura kishin nevojë të rishikohesh. Problemi është se mënyra se si u realizua procesi, koha e shkurtër në dispozicion, mungesa e konsultimeve të mirëfillta, mungesa e përfshirjes së një grupi më të madh institucionesh, shoqatash, dhe konsultimi i bërë si pas një modeli që nuk përputhet me kërkesat e ligjit shqiptar për bërjen e konsultimi, kur është fjala për ndryshimin e zonave të mbrojtura. Nga njëra anë ushtuan disa zona, ndërsa nga ana tjetër u bë prekje thelbësore e disa zonave në mënyrë të veçantë në zonën bregdetare. Procesin e rishikimit të zonave të mbrojtura, po thuaj se gjitha organizatat e shoqërisë civile që punojnë në fushën e mjedisit e kanë gjykuar, e kanë kritikuar si shumë të nxituar, të pabazuar në shumicën e tij, në studime të mirëfillta dhe në një pjesë të konsiderueshme të tij edhe si dëmtues, jo vetëm për precedentin që krijon, por edhe dëmtues direkt të zonave të caktuara të mbrojtura, të cilat në një farë mënyrë apo në një tjetër qëllimisht janë lënë jashtë kufive të zonave të mbrojtura pikërisht për t'i hapur rrugë zhvillimeve që do të vinë, të mundshme ose të zhvillimeve që janë aty. Rivlerësimi sipërfaqes që zinte 17% të territorisë shqiptar u bën nga Shoqata Kombëtare e Parqeve të Shqipërisë, që nën autorizimin e Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura ndërmori procesin përgjatë vitit 2019, ndërsa në mars të vitit 2020 prezantoi studimin ku qeveria u bazua për ndryshimin e hartave ekzistuese. Në hartat e reja, shumë sipërfaqe brenda zonave të mbrojtura u hoqën, çka sipas ekspertëve do të sillte dëme të pakthyeshme në mjedis. Të gjithë zonat e mbrojtura preken pak e shumë. Ne kemi të fokusuar vëmendjen kryesisht në zonën ligatinore bregdetare sepse këtu është presioni më i madh, por nuk janë vetëm këto që preken,
janë dy VKM të miratuar në janar të vitit 2022 që kanë ndryshuar sipërfaqen e të paktën 34 zonave të mbrojtura në Shqipëri. 11 parqe kombëtare, 23 parqe natyrore. Duket sikur gjithçka shkoi mirë dhe nga ana tjetër ne kemi një numër jo të pakët zonat mbrojtura në mënyrë të veçantë në zonën bregdetare, të cilat janë prekur duke vënë në diskutim edhe integritetin ekologjik të tyre, veç e veç aty ku janë prekur, por edhe integritetin ekologjik dhe funksionalitetin e zonat të mbrojtura bregdetare si një të vetme. E them këtë sepse duket sikur zonat janë të ndara nga pikpamja fizike. Narta është Nart, Karavastaja po kështu, Shkodra, Kunevajini etj. Duket sikur janë copa të ndara fizikisht, por në fakt nga pikpamja e funksionalitetit, ato janë një vazhdimësi e korridoreve të migrimit, të shpendëve, jo vetëm të shpendëve të ujit, por edhe grupeve të tjera, sikurse janë lagujtë natës, insekteve e kështu me radhë, të cilat i përdorin këto mjedise, sepse nuk mundet kurrësi që njëra nga zonat veç e veç të plotësoj nevojat biologjike, qoftë edhe të një lloji të vetëm. Duket sikur janë hequr copëza të vogla këtu apo atje, që janë toka bujqësore apo nuk e di se çfarë, por në fakt nuk është një sipërfaqe e vogël që është hequr. Flitet për sipërfaqe të rëndësishme. Shoqata Ornitologjike e Shqipërisë, së bashku me ekspertë ligjorë, ka monitoruar procesin që në hapat e parë duke parashikuar se përjashtimi i shumë territoreve nga zona e mbrojtur fshehet qëllimet për zbatimin e projekteve që më parë ishin të ndaluara për të zhvilluar në këto zona. Ne shikojmë që ato zona nga zona buferike të dikurshme që i shërbenin ruajtjes zonës qendrore të zonës së mbrojtur, tashmë mund të jepen për zhvillim. Zhvillimi i cili mund të jetë zhvillim urban, intensifikim i bujqësisë, infrastrukturë për transport apo infrastrukturë tjetër për zhvillimet e energjive të ashtuquara të rinovueshme, por që praktikisht kanë një impakt. Dhe si të tilla, ato do të afrojnë shumë ndikimet jo vetëm në habitatin që është i rëndësishëm për gjallësat, por edhe për vetë zonën qendrore. Dhe kësisoj, rrezikojnë tërësisht zonën e mbrojtur. Drejtoresha e Agjencisë Kombëtare të Planifikimit të Territorit, Adelina Greca, mbrojtje e shikimin e kufive të zonave të mbrojtura, si të bazuar në studim, e pyetur gjatë një forumi të organizuar në Tiranë me ndryshimet klimatike për mundësinë e zhvillimeve që bien në kundërshtim me planet e miratuara nga institucioni që ajo drejton, Greca tha se janë hequr vetëm territore ku më herët ka patur ndërtime. Në dijenin time, studimi për cilën ju folët është hartuar nga një grup ekspertësh të fushës, pra ekspertë të zonave të mbrojtura dhe të mjedisit, ka kaluar gjithë procedurat ligjore për të arritur deri në vendimarrje dhe është ndryshuar, le të themi, kufiri i zonave të mbrojtura në ato territore ku territori ka qenë i konsumuar nga zhvillimi. Unë po nuk jam eksperte e mjedisit, po flas për atë që raporti i ekspertëve që kanë bërë, le të themi, këtë proces thotë, pra ato territore të cilat kanë qenë konsumuara nga zhvillimi i pa planifikuar, spontan etj., atje ku nuk kishte më se çfarë të mbroje, nga pikpamja asaj që quhet mbrojtja e biodiversitetit. Në fakt, hapat e parë të zhvillimit të paqëndrueshëm u hodhën përpara miratimit të hartave të fragmentuara, pasi në shumë zona që u hoqën kishte projekte në zbatim. Aeroporti i Vlorës në brendësi të peizazhit të mbrojtur Vjosnart është një prej tyre. Atë çfarë ka ndodhur në proces është që i kanë ecë sa zona të tilla dhe kanë shtuar disa zona tjera që nuk është se kanë ndonjë vlerë të jashtëzakonshme, por të krijuar idenë sikur është shtuar sipërfaqja e zonave të mbrojtura. Në fakt, ajo që është sipërfaqja e rëndësishme është paksuar. Mund të përmendur raste të Tivjakës, të Butrintit, të liçenit të Shkodrës, raste të tjera të që kanë bënë me paksim sipërfaqe në Lur Malidejës etj. Etj. Të cilat kanë pasur kudo interesa, o do ndërtohesh ndër central, o do bëj një fshat turistik, o gjëra të natyrës. Ti ndërton një pistë aeroporti dhe duket sikur ke marrë një copë të vogël aty. Po kjo është në fazën e ndërtimit. Faza e ndërtimit do të shoqërohet me zgjerimin e rrugës. Zgjerimi i rrugës do të thotë trafik më shumë. Trafik më shumë do të thotë më shumë ndotje për banorët. Trafik më shumë do të thotë më shumë dëmtim të faunës në rrugë. Trafiku ajror do të thotë shanse për të përplasur avionët edhe shpendët është jashtëzakonisht i lartë. Dhe kjo do të thotë që ti vën në rrezik llojet për të cilat Shqipëria ka angazhime për të siguruar ruajtjen e tyre dhe për të krijuar plane të menaxhimit të tyre, plane të restaurimit të tyre, plane të zhvillimit të tyre apo në zonat e tjera ku
zhvillohen aktivitete, procese të tila, si kurse janë dunat, apo dunat e mbjela me pisha, duke menduar që aty janë zona shumë atraktive për turizm, ti një farmase shkatron ato që quen ekosisteme natyrore, pat të cilat nuk mundet kurse si që në zonën bregdetare të kemi stabilitet teritorial, të kemi klim, mbrojtje nga shtrëngatat, popullsisë që ndodhë më mbrapa, mbrojtje nga përmbytje të kshmëra. Pra, ne duket sikur po hymë një mjedis që nuk e njofim, me mendimin që mund të zaptojmë atë, mund të përdorim atë pa ditur as pak se si funksionojnë gjërat. Duhet pasur parasysh që këto ndikime nuk janë ndikime që veprojnë të veçuara, madje ne në gjuhën tonë përdorim termin ndikime kumulative, sepse janë praktikisht ndikime që bashkëngjiten ndikime ekzistuese në zonë, që është urbanizimi i vazhdueshëm, shqetësimi, apo keq menaxhimi i mbetjeve, apo keq menaxhimi i ujrave, ndotja praktikisht e lagunës, e të tjera të tjera. Pra, në tërsi, gjithë ekosistemi i zonës së mbrojtur rrezikohet. Specit që rrezikojnë më shumë janë specit e faunës, sesa të florës, dhe ne e kuptojmë këtë si një akt i cili rrezikon tërësisht integritetin ekologjik të zonës së mbrojtura. Këto nuk janë argumente të reja për qeverinë shqiptare, pasi ato u parashtrohen vazhdimisht për para zyrtarizimit të vendimeve, dhe kjo jo vetëm e deklarata publike e aktivitete ndërgjegjësuese. Para ne kemi zhvilluar takime me titullar të ministrisë, madje me dy ministrat përgjegjës për mjedisin, fillimisht me zotin Klosi dhe pastaj me zonjën Kumbaro. Kanë qenë takime që nuk kanë prodhuar rezultat. Por, edhe pse përpjekjet mbi 2 vjeçare për të ndaluar këtë proces nuk kanë dhënë rezultat, shenjat e dorëzimit nga ana e organizatave të shoqërisë civile duken të largëta. Por ne, e vetmja zgjidhje është zgjidhja nga gjykatat dhe vazhdimi i fushatës së sonë. I vetmi mekanizëm që sot mund përdorin organizatat e shoqërisë civile për të dhënit zë të problematikës në audiencë të ndryshme, në auditorë të ndryshme, është ballafaqimi nëpërmjet litigimit në gjykatë. Tashmë, Shoshata Ornitologjike e Shqipërisë dhe 10 organizata të shoqërisë civile mjedisore shqiptare kanë paditur autoritetet publike, duke kërkuar shfuqizimin e vendimit të Këshillit të Ministrave numër 59 dhe 60, që sipas tyre cënon integritetin territorial, gjeografik dhe socio-ekologjik të zonave të mbrojtura. AOS, por dhe organizata të tjera, duhet thënë formuan një koalicion i cili përbohet më ngushtësisht nga 10 organizata që tashmë kanë ngritur padinë e qeverisë, por ky koalicion është i mbështetur edhe nga shumë organizata të tjera. Shkelet ligjore sipas avokatëve të çështjes janë të shumta. Si fillim, kemi të bëjmë me mos konsiderimin e fakteve shkencore, kemi të bëjmë me mos konsiderimin e një konsultimi të duhur me organizata dhe me institucione shkencore që japin vlera, pra i sjellin të dhëna shkencore në tavolinë. Dhe nuk janë pyetur gjithashtu as institucionet e pushtetit vendor e as kusht tjetër që është pjesë e procesit. Pra është i proces i bërë tërësisht me në mënyrë të njashme nga qeveria për të arritur fundfare jo mbrojtjen e zonave, por kafshimin e tyre për interesat biznesit. Duhet të kuptojmë që zonat e mbrojtura nuk caktohen si një vullnet politik. Pra vendos një moment qeveria se ku do të caktojë zonat e mbrojtura. Ato zgjidhen në bazë kritereve shkencore. Rezulton që pjesa më e madhe e dispozitave ligjore dhe nënligjore që janë në fuqi nuk janë respektuar. Kjo fillon që nga ekzistenca e një plani të përgjithshëm, që është aja e çdo studimi për zonat e mbrojtura, pra duhet të përcaktojmë një plan të përgjithshëm. Pa përcaktuar këtë, se ku duam të shkojmë, se cilat janë objektivat, si mund të përcaktosh hartat. Për më tepër pastaj, procedura brenda e detajuar sigurisht që ka mangësi të thelluara. Pretendohet se janë bërë 44 dëgjesa, ne nuk i kemi këto. Dhe 44 dëgjesa për të gjitha zonat e mbrojtura në Republikën e Shqipërisë, edhe nëse vërtet do të ishin bërë, janë të pamjaftueshme. Secila zonë mund të donte minimalisht 10 apo 15 dëgjesa në bazë të kategorive të aktorëve të përfshirë, sepse secili aktor ka problematika të ndryshme, kjo nuk mund të mblidhet me 1-2 orësh për secilën zonë. Kemi problem mos konsultimit të bashkive, nuk janë informuar universitetet, fakultetet të cilat duhet të jenë pjesë e këtij procesi. Çdo ekspert që ne kemi pyetur thotë që minimalisht për një zonë duhen 3 deri në 5 vjet për të bërë një studim të mirëfillt. Historia, përvoja edhe e vendeve të tjera tregon që çdo rishikim dhe kot nuk është edhe në ligj, domethënë çdo rishikim, çdo ndërhyrje në zonat e mbrojtura bëhet në
pasi janë bërë njësër studimesh dhe konsultimesh me grupet e interesit. Nëse do i marrësh specifikisht zonë për zonë, pa tjetër që ka specifikat e veta. Nuk mund të dalësh në një konkluzion pa patur fix cilat janë habitatet që dëmtojnë, specet që dëmtojnë. Kjo është që ne kemi kërkuar në fakt. Nga qeveria, kur është filluar këtë procesi. Që procesi është nxituar dhe merret zonë për zonë, nuk mund ta marrësh gjithë vjetin e zonave të mbrojtura të bësh një studim holistik, po themi, për muaj, për disa muaj. Kërkon kohë. Çdo lloj zhvillimi duhet mbështetet në të dhëna. Dhe të dhënat duhet të jenë shkencore, jo opinione. Dhe kjo do të thotë që përpara se sa të bëhet një proces, duhet që truri të punojë. Duhet që të dhënat të jenë aty. Duhet që konsultimi i këtyre dhënave, bërja analizat të duhura të këtyre dhënave, të na japi indicje se si dhe ku dhe çfarë duhet të ndryshojmë dhe çfarë duhet të zgjerojmë. Madje edhe brenda zonave, cila zonë do të zmadhohet dhe cila do të dhe pse? Pra duhet të ketë arsye pse shkojnë nga mbrapa. Këto gjëra në mënyrën se si u zhvilluan, jo vetëm që nuk u bën, por u duket sikur u bën me qëllim për të shpëtuar për të nxjerrë disa zona me interes për zhvillimi jashtë zonave të mbrojtura, në mënyrë që t'i hapi rrugë projekteve zhvillimore, të ashtu quajtura strategjike, po që në fakt vrasin dhe dëmtojnë një tjetër po aq strategjik, siç është mjedisi. Rasti më flagrant, më i keq, po themi në këtë pikpamje është rasti i parkut kombëtar të Butrintit. Ne dimë që Kstamili tashmë është një realitet tjetër, është një zonë urbane pavarësisht se është brenda kufijve të zonave të mbrojtura në pjesën dërmuese të hapësirës së tij. Prapse prap nuk mund të hiqet nga zonat e mbrojtura me një të rënd të lapsit pa pasur studime të mirëfillta, pa pasur konsultime gjithëpërfshirëse. Në këtë mënyrë precedenti është shumë i rëndësishëm, sepse mjafton që të kstamilizojmë një park tjetër kombëtar dhe pastaj kemi thjesht të heqim nga zona e mbrojtur. Pra ky është fenomeni që duhet ndalur dhe duhet kritikuar dhe ne po bëjmë pikërisht këtë lloj kritike. Duke u përballur me këto shkelje ligjore, organizatat e shoqërisë civile dhe përfaqësues të institucioneve shkencore akademike të vendit kanë përgatitur argumente me ekspertizën e tyre përkatëse në fushën e mjedisit, të cilat mbështesin padinë për shfuqizimin e vendimeve të qeverisë. Janë mbledhur shumë e shumë prova për të gjë. Për sa i përket zonat mbrojtura, ka prova se si procesi është i parregullt tërësisht dhe ka dhe prova shkencore që organizatat kanë përgatitur përmes të dhënave që kanë mbledhur ndër vite, që i kanë sjellë opinionet e tyre shkencore para gjykatës. Madje edhe ndryshimet e hartave, gjithçka me radhë, si ndikon në integritetin e secilës zonë heqja një sipërfaqe. Jemi marrë aty me pjesët e habitatit që humbasin, duke i vendosur shifra, për shembull sa hektar mund të humbasin. Jemi marrë me analizën e habitateve dhe cilët janë specet që përdorin këto habitate dhe cilat prej tyre janë të mbrojtura, pra që duhen mbrojtur me ligj dhe që rrezikojnë të dëmtohen nga këto ndryshime. Raportet kanë prodhuar një listë shumë të gjatë të speceve. Shifra aty është zakonshme, te grupi i shpendëve mund të ketë mbi 100 specie të mbrojtura në nivel shqiptar që rrezikojnë, mbi 20 amfibe reptil që rrezikojnë dhe më shumë se gjysma e gjetarëve që gjithashtu që rrezikojnë. Nga pikpamja e ndikimeve ne kemi bërë një analizë të ndikimeve të pritshme, duke parashikuar ndikimet jo vetëm në zonën që preket drejt për drejt nga reduktim, por edhe në zonën tjetër, zonën qendrore, që mund preket nga aktivitetet që ndodhin në zonën reduktuar. Tashmë këto raporte janë paraqitur gjykatës dhe ne shpresojmë që ato të merren parasysh në mbrojtjen e kauzës sonë. Ndërkaq, një padi paralele është depozituar edhe për aeroportin e Vlorës, ku shkeljet dhe provat sipas avokatëve janë të shumta. Për sa i përket pasaj aeroportit, ka shumë dokumenta që tregojnë, është një mal me dokumenta jo pro aeroportit, po kundër rregullshmërisë së veprimeve për aeroportin, duke filluar që nga plani i përgjithshëm kombëtar, plani i përgjithshëm vendore, vlerësimi strategjike mjedisore, vlerësimi i ndikimit mjedisi që është bërë në mënyrë të mangët, mos përfshirja të gjithë palëve në proces të rëndësishme. Të gjitha këto ne kemi prova shkresore, rreth 1600 faqe, që kemi dorëzuar në gjykatë për ta bindur gjykatën që këtu kemi bërë një proces tepër të parregullt. Në fakt në rastin e Nartës ka shkelje të tjera të cilat janë të lidhura, janë më përmbajtësore, kanë shumë të bëjnë me vlerësimin e strategjik mjedisor, me vendin ku po kryhet. Aty ka dhe shkelje sa i përket ngritjes e një aeroporti në një vend të tillë që jo vetëm është rrezik për shpendët dhe për jetesën e tyre aty,
por është edhe rrezik për ngritjen dhe uljen e avionit, janë shqetësime të vazhdueshme të cilat janë ngritur. Aty pretendohet që nuk ka problem, sepse ne kemi një katror aty brenda i cili është izoluar nga pjesa tjetër. Po kjo është absurde ta mendosh, sepse në natyrë asgjë nuk është e izoluar. Pra aty nuk ti nuk mund të pretendosh, po rrethon me një xham të izoluar aeroportin dhe nuk ka asnjë kontakt me atë që ndodh rreth rrotull. Ato janë të lidhura. Më tepër kur bëhet fjalë për një çështje shpendës. Në rastin e padisë së parë që ka të bëjë me aeroportin, ne kemi kërkuar të shfuqizohet leja zhvillimit, të shfuqizohet deklarata mjedisore, sepse është bërë në kundërshtim me gjithë procedurën dhe me thelbin, dhe gjithashtu kemi kërkuar të pavlefshmërinë e kontratës koncesionare. Ndërsa tek rasti tjetër kemi kërkuar që të shfuqizohet vendimi i Këshillit të Ministrave i cili ndryshoi sipërfaqen e zonës së Nartës për ta kthyer zonën e Nartës aty ku ka qenë pra në statusin e mëparshëm ku ajo përfshinte dhe zonën e aeroportit tek zona e mbrojtur. Deri më tani qeveria nuk ka treguar asnjë shenjë tërheqje për vendimet e saj. Kjo u përforcua edhe përgjatë ceremonisë për shpalljen e luginës së Vjosës parë kombëtar, ku teksa fliste për rëndësinë e mbrojtjes së mjedisit, kryeministri Edi Rama kërcënoi aktivistët mjedisor të ndalojnë kundërshtimet për aeroportin e Vlorës. Dhe tani që tigrin e Vjosës garantuam që nuk do shkojë te dentisti për t'i prerë dhëmbët dhe nuk do bëhet mace, do i lutem shumë kujdo që është këtu që bëhet dhe na shqetëson me letra dhe me transformime dhe devime faktesh lidhur me aeroportin e Vlorës që të mos na shqetësoj. Aeroporti i Vlorës është në ndërtim, do të ndërtohet në të gjitha rastet dhe do të jetë një vlerë shtuar dhe në asnjë mënyrë një kërcënim për ekosistemin, sepse e kemi diskutuar, ridiskutuar, ridiskutuar me të gjitha nivelet, me të gjithë ekspertët, me të gjithë çfarë janë përfshirë, kemi parë modelet më të mira, praktikat më të mira, është një dosje tër sa një mal për procesin e aeroportit Vlorës. Tu nuk është çështje opinioni dhe çështje kokëforcie që ne jemi kundër një kryeministri apo kundër një përkundërzi. Ne kemi thënë qind krye të herës, nuk jemi kundër aeroportit të Vlorës, por jemi kundër asaj alternative që zgjedhur sepse nuk ka asnjë kriter shkencor që e nxjerr pikërisht Akrnin si modelin më të mirë të mundshëm për të ndërtuar një aeroport që do të shërbejë Shqipërisë jugut apo gjithë shqiptarëve për një kohë shumë të gjatë. Ai aeroport që në fillim do të ketë probleme të mëdha, që në momentin e marrjes së licencës nuk do ketë mundësinë që të operojë gjatë gjithë vitit, sepse për çështje sigurie do të jetë detyruar të mos funksionojë për një pjesë të madhe të vitit, atëherë kur ka lëvizje të mëdha këtu fashpendësh, sikurse është migrimi në pranverë, në vjesht, gjatë dimrit e kështu me radhë. Pra ti do bësh një aeroport që ta përdor për një kohë shumë të shkurtër. Dhe gjithë ky investim publik ku shkoi? Besoj që nuk është për të tërhequr as pak. Këto nuk janë batutat e para që vijnë nga kryeministri. Edhe s'janë as të fundit. Kështu që organizatorët do të vazhdojnë punën e tyre, por derisa ka një shtet ligjor që funksionon, një kuadër ligjor që duhet funksionoj, atëherë ato organizatorët ndjekin rrugën e tyre. Në fakt, organizatat po vazhdojnë përpjekjet jo vetëm përmes procesit ligjor, por edhe përmes ndërgjegjësimit të trimëve në universitete të ndryshme të vendit. Takimet informuese kanë rësinë e vetë, sepse në një anë është ankimimi i gjykatë, që pa tjetër duhet shkoj, e duhet eci, por nuk mund të lijet më një anë ndërgjësimi për të kuptuar që çfarë po ndodhë është praktikisht një akt makabër që rizikon së te përmi zonat e mbrojtura ligatinore. Kemi mundur që të diskutojmë me stafin e institucioneve, por edhe me studentë të vite ndryshme, kryesisht degës biologjisë, por jo vetëm, degës biologjisë, degës arkitekturës, peisazhit e të tjera të tjera, për t'i bindur për impaktet reale të prodhuara prej këtyre dy vendimeve të Këshillit të Ministrave. Miste 6 janar 2023, 29 organizatat të shoqërisë civile kombëtare dhe ndërkombëtare që veprojnë në fushën e mbrojtjes së natyrës, institucione akademike kërkimore të shkencave të natyrës, u mblodhën në Tiranë në forumin për zonat e mbrojtura 2023, ku diskutuan mbi sfidat dhe mundësitë për ruajtjen e natyrës në Shqipëri.
Forumi u zhvillua nga Shoqata Ornitologjike e Shqipërisë si një instrument i rëndësishëm në drejtim të fuqizimit të kauzës së zonave të mbrojtura në Shqipëri, duke prezantuar punën e deritanishme dhe analizimin e praktikave të mira vendasaj të huaja midis specialistëve shqiptar dhe organizatave ndërkombëtare të pranishme në forum. He shared a fantastic video of flamingos in Divjaka. All of us were looking at the video during the weekend, all of us working in the embassy, putting words of beauty of the nature comes easy. The poet in us wakes up, and the activist in us is restless of the thought of the loss that could actually happen. You have something that we don't have. You have 30% of the biodiversity. It's here in Albania. You have more biodiversity than we have in the rest of Europe. So it's extremely important that you conserve the heritage. You need to take care of it for us as well. Ambasadori Suedis në Tiranë shtoi se Shqipëria ka bërë punë mjaft intensive në përshtatjen e kuadrit ligjor sipas direktivave të Bashkimit Evropian për mbrojtjen e natyrës, por zbatimi është në fazë të hershme. Albania, you know, has done quite a lot that is good for the work, for the preparation of EU accession and implementing some of the EU directives, but it's not enough. Much more needs to be done. And to do this in a good way, we need to consult with civil society organization. Zyrtari i programit për zhvillimin e mjedisit dhe klimës në ambasadën suedeze e vuri theksin tek ndërmarrja e proceseve të bazuar në ligje dhe kritere shkencore. Specifically, we support the introduction of the European legislation in nature protection, and not only does that mean that we engaged in and give support to the government in transposing the legislation, but also we support plans for how that legislation should be implemented and reinforced. I think those two parts are also very important and something that we engage in our dialogue. And part of this is also that it's very important for us that whatever is done is based on scientific research, and that the Albanian legislation in terms of consultation processes are followed when new laws and new regulations are introduced. Rreziku që i kanoset ligatinave bregdetare solli në forum edhe Institutin Kërkimor Tur du Vala, që punon për ruajtjen e ligatinave të Mesdheut dhe drejtuesin e Aleancës Mesdhetare për Ligatinat. So this network is a consortium of 32 NGOs, and we are connecting members from different countries and providing a platform of support for capacity building, for advocacy actions, also for transferring scientific knowledge from different organizations. We are very much keen on supporting our partners from Albania. We all care of the situation. We know the importance of coastal wetlands. We want to preserve these valuable ecosystems because the coastal wetlands are our life insurances against the effects of climate change, and they host one third of the biodiversity of this hotspot, being such in a very small surface. Forumi i shërbeu një ndërgjegjësimi më madhor, pra ishte një hap tjetër në rrugën e ndërgjegjësimit, ishte një hap tjetër në rrugën e bashkëpunimit me organizata të tjera, vendase të huaja. Forumi sigurisht që i shërbeu këtij qëllimi, sepse ai u mbështet me një deklaratë e cila doli nga 50 organizata, ku ne theksuam gjithë dëmet e prodhuar nga këto dy akte, ku i bëjmë thirrje qeverisë që të ndryshojë kursin. Po nga ana tjetër, theksojmë që jemi dhe të hapur për diskutime të mëtejshme i qeverinë në mënyrë që mos bëhen gabime të tjera në të ardhmen.
Në këtë deklarat normalisht të drejtuar institucioneve kryesore që merren me mjedisin Shqipëri, qoftë agjensisë kombëtare të mjedisit, ministrisë të mjedisit, ministrisë të energjisë dhe të infrastrukturës, agjensisë kombëtare të burimeve natyrore, agjensisë kombëtare të zonave të mbrojtura, kërkohet respektivisht që kjo nismë të rishihet për të pasur një vlerësim sa më të drejtë të ndikimeve që do të ketë fragmentarizimi i këtyre zonave të mbrojtura, sidomos në opcionin perëndimore që ka shumë zona ligatinore që praktikisht bartin mbi 80% të ekosistemit prezent në Shqipëri, për të cilave kemi edhe ekosisteme apo habitate dhe biodiversitet që janë i rrezikuar në nivel europian. Pra është një aset ekologjik mjaft i lartë për Shqipërinë për të vënë përballë presionit për të zgjedhur midis zhvillimit dhe konservimit. Pre kohë kemi kërkuar që qeveria të hapi dialog për të kuptuar që nuk jemi kundër zhvillimit, po një zhvillim i tillë që nuk merr parasysh këto skenare të mundshme, sikurse skenaret e klimës, nevojat e vendit për ruajtje dhe restaurim të diversitetit biologjik, nevojat e vendit për zhvillim, por për zhvillim të qëndrueshëm, por jo duke shkatruar këtë mundësi, duke ndërtuar aty ku nuk duhet ndërtuar. Pra turizmin ti nuk mund të ta ndërtosh brenda zonës së mbrojtur. Në zonat e mbrojtura mund të zhvillosh vetëm aktivitete ekoturistike, në mënyrë që njerëzit të jenë të pranishëm këto zona. Patjetër, të përdorin këto zona, por jo duke u ngulur këto zona. Ne kemi ende pjesë më të mëdha të territorit që mund të zhvillojmë turizëm. Po pse duhet ta futin turizmin në zonat e mbrojtura? Kjo është marrëzia që po shoh unë që në një farmase duket sikur shkon në trendin e vendit për të zhvilluar, por që në fakt vret të ardhmen e jo vetëm të brezave që vijnë, por edhe tonat pas disa 20, 30 apo 40 vjet. Kur ne të mos kemi më resurse natyrore, atraksione mjaftueshme, njerëzit do vinë më në Shqipëri. Qofse ecim me këtë model, ne shumë shpejt do shkatrojmë edhe atë pak që na ka mbetur. Apeli që kam është konkretisht duhen riparë tre VKM-të mbi të cilat është marrë vendimi për fragmentarizimin e zonave të mbrojtura, sepse realisht celohen habitatet që folizojnë në Shqipëri dhe kjo është një dëm i jashtëzakonshëm që do të shkaktohet Shqipërisë nga ana mjedisore, nga ana ekologjike. Dhe do të ndjehet në ekonomi ndoshta jo në afat shkurtër, por në afat mesëm. Siç është rasti i aeroportit të Vlorës, që tani me punimet aty po avancojnë, pavarësisht se ka një qëndrim, do të thoja, shumë të drejtë bllokues nga ana e shoqërisë civile me fokus mjedisin, sikundër edhe nga ana e shumë organizatave të themeluara dhe që operojnë në nivel të Bashkimit Evropian, të cilat kërkojnë që infrastruktura të tilla madhore të qëndrojnë sa më larg siç e parashikon ligji, po sa më larg zonave të mbrojtura natyrore. Ne nuk kemi kundër rishikimin si proces, dhe këtë kemi thënë që në fillim, sepse duhen përcaktuar kufijtë e zonave të mbrojtura. Shumë prej zonave të mbrojtura nuk e kanë, por këto bëhen zonë pas zone dhe kërkon kohë, kërkon përfshirje, kjo është ajo që ne kërkojmë. Nëse qëllimi gjithmonë është për të rishikuar zonat e mbrojtura në frymën që thot ligji për zonat e mbrojtura, që ato mund të rishikohen me qëllim përmirësimin e statusit të mbrojtjes së tyre. Pra nëse është ky qëllimi, ta bëjmë të procesin siç duhet. Këtë apeli është shumë i thjesht të respektohet ligji, sepse interesi ka një element, ndryshe nga një kontratë apo një çështje ku palët pretendojnë të dyja një përfitim pasuror, ku secila pretendon që ka më shumë interesa se tjetra. Këtu çështja është organizatat apo individët publiku që çon një çështje mjedisor. Nuk ka një përfitim pasuror të drejtë për drejtë. Pra ajo që po mbron është një pasuri publike të gjithëve ne. Ndërkohë që përballë kanë subjekte tregtare me interesa shumë të mëdha. Unë nuk kam asgjë kundër zhvillimit absolutisht, po të jetë një zhvillim i qëndrueshëm në përputhje me legjislacion. Qoftë gjykatat zbatojnë ligjin, patjetër që rezultati do të jetë pozitiv. Edhe ne tashmë e dim se kur një çështje duhet ngritur dhe nuk bëjmë më eksperimente në çështjet mjedisore, sepse është konsoliduar edhe nga ana jon ekspertiza e nevojshme për ta ngritur çështjen ashtu siç duhet, që në momentin që çështja ngrihet patjetër që ka shkelje. Apeli është të zbatohet ligji. Gjykata ka për të pasur një punë shumë vështirë në këtë rast, sepse është një proces që kërkon një analizë tepër delikate të gjitha procedurave, të gjithë fakteve shkencore që duhet i kuptojë më së pari çdo gjyqtar. Duhet të ketë një debat të mirë midis gjithë palëve që të arrijë një rezultat final i drejtë. Këtu e shoh vështirësi më të madhe gjykatës, që të hyjë në brendësi të gjithë këtyre problemeve dhe të kuptojë drejt ato. Ne nuk e kemi luksin të gabojmë kaq rënd dhe që të japim pasaj kostot të jashtëzakonshme këtij zhvillimi që ne duam të gjithë, por që nuk mundet kurse si të bëhet nëse bëhet me kapriço apo me opinione
apo me analiza jo të vërteta, mjedisore, shkencore. Çështja është shumë e madhe për sa i përket efekteve që ka. Nuk e di nëse do jetë kjo çështja më e rëndësishme apo jo, po deri tani në të moment që po flasim kjo është çështja më e rëndësishme. Të paktën në ato gjëra që janë përballur vet, ka pas çështje të rëndësishme për hidrocentralet, por asnjëherë një çështje me përmasa sa le të themi 16 apo 17% e gjithë sipërfaqes së Republikës së Shqipërisë. Pra kaq e madhe sa një 6 e Shqipërisë është rëndësia kësaj çështje. Shpresojmë që rezultatet jetë pozitiv. Besoj do jetë gëzim për një ditë, po ne e dim që edhe sikur gjykata vendosi pozitivisht për ne, prapë përpjeket për të shkatruar mjedisin nuk do të rreshtin. Ndaj do të jetë thjesht një ditë pozitive, por që duhet vijojmë me punë të mëtejshme.